Analisti i njohur, si do të mundet drama kur është një opozite për qarë? Analisti i Shpëtim Nazarku deklaron se nuk është faj i Ramës që mori një mandat të tretë, por i opozitës që vazhdon të mos bindë qytetarët. Ai thotë se Rama mund të jetë edhe për 80 vite të tjera, në krye nëse kundërshtarët e tij politik vijojnë në këtë gjendje që janë. Çfarë duhet të bëj? Është kryetari i partisë së vet, kryeministër. PD nuk ja ka fajin Rama, e ka vetë. Një parti si PD e përçarë nga të gjitha anët, si do të mund të edhi Ramën? Nëse kanë shkuar me idenë se të 70 vjetë ndërohet pushteti dhe habite që nuk ndërua kse rade, këture nuk ka çfarë u bënë Rama dhe asë njeri me logik minimale. Ai është kryetari qeverisë dhe partisë së vetë. Që ta marrë duhet të kesh një opozitë të klasit të parë në 2021 është në pikën e ti të nisjes. Në këtë gjurulldi mund të ketë fajt e Rama. Nëse dhe Berisha që ngre këtë furtun mendon se ja kanë vjedhur kryetarin e partisë së vetë, nuk e di. Berisha thoshte opozitën e respektoj, por e kam për ta mundur. Ramës mund t'i kërkojmë llogari për punët e vendit, por jo se qëndroj për 8 vjet. Edhe 80 vjet, po nuk pati opozitë të ri. Ka thënë Nazarko.